Partisë Socialiste. Më lejoni të nderuar shok, miq, koleg, bashkëpunëtar, të mirëpresim me një duartërkitje të fortë kryetarin e Partisë Socialiste, kryeministrin e vendit, kryetaren dhe liderin ton, Edi Rama. Tu mi prendi e poi ti allontani, poi ritorni come una tempesta, fuoco nella sabbia, muovi lento, muovi lento. Të dashur themelues, përfaqësues dhe antare familjes son të madhe politike, Partisë Socialiste të Shqipërisë. Puna e solli që pikërisht në muajin e kremtimit të 35 vjetorit të lindjes së kësaj familje për Shqipërinë, një masë e madhe njerëzish të dilte të vrrullshëm mbi sipërfaqen e kanaleve të internetit dhe një bashkësi përfaqësuese e saj të merrten zotrim çdo mbrëmje bulevardin e Tiranës. Protesta nisi me zemërimin e drejtë për një akt dhune dhe me kërkesën e padrejtë për anullimin e një investimi madhor që do të ndikojë ndjeshëm parametrat ekonomik dhe social të Shqipërisë, duke futur të paktën 4 miliard euro në një ekonomi me një volum të përgjithshëm prej 27 miliard eurosh. Vetëm ky investim është më shumë se 1/7 e prodhimit të përgjithshëm të vendit tonë dhe është 2 herë e gjysmë më shumë se sa i gjithë stoku i investimeve tuaja në Shqipëri vitin e shkuar. E vërteta është se edhe unë personalisht po të isha një qytetar që informohet nga rrjetet sociale, duke dëgjuar dhe parë turlilojet e gjysmë të vërtetave të fryra çdo minutë në vorbullat e kanaleve të dala me tërbim nga shtrati, si dhe lloj-lloj videosh dhe fotosh të sajuara për të ushqyer zemërimin, pelikan të ngordhur, flamingo në arrati, ruspa rrafshuese të natyrës, gradacela mbi lagunën dhe mbi Sazan, tabel kufiri e Izraelit mbi një gardh me tela me gjëmba, do kisha dalë në bulevard, i llahtarisur nga gjithë ai apokalips digital. Do të më duke edhe mua që e keqja e gatuar pas shpinës popullit ishte aq e tmerrshme sa befas krejt bota u zgjua si nga një ankth dhe u bashkua kanal më kanal, ekran me ekran, kontinent më kontinent për të shpëtuar atë dheun tim të vogël nga një investim shkatërrues për jetën e gjelbërt, shfarosës për zojtë dhe për breshkat e ujit, vrastar për njerëzit, varrosës për të ardhmen e Shqipërisë. Dhe pa diskutim, anullimi i një projekti kriminal që u trumbetua me nota ulëritse dhe si shitje e të vetmit ishull të Shqipërisë, si falje e një toke publike në zonë të mbrojtur, si shqelmim brutalit drejtës pronës, do të më dukej më e pakta gjë që duhet ndodhte. E kam vënë veten vimësisht, sepse ma kam mësuar kjo punë që të futem në këpucët e tjetrit,
në anën ati grupi njerëzish që në mes të asaj turme prurjesh dhe interesash të sojshme, i ka quar pasioni sinqert për zogjt, dashuria për natyrën e virgjër, ideja e një Shqipërie ideale të paprekur dhe të paprekshme. Këto burimet e energjisë ambientaliste, bashkuar me ndjesinë e hidhur të dhunimit, nga arroganca e atyre që një pushtet sa do të vogël e ushtrojnë duke shpërfillur hallet dhe interesat e njerëzve, janë më shumë se sa të mjaftueshme për të dalë në rrugë. Por e vërteta është se dallimi mes meje dhe kujdo në atë bashkësi protestuesish që i përket kësaj kategorie nuk është si duket nga bulevardi. Përkundrazi, edhe unë mendoj njësoj për hiret e natyrës shqiptare, për rëndësinë e mjedisit për jetën e banorëve të tokës, brisësinë e mjedisit për ballvendimeve të njerëzve me pushtet. Dhe jo thjesht mendoj njësoj, po qyshse kam shkelur në zyrën e parë të shtetit, si Ministër Kulture deri më sot, kam bërë gjithnjë sa kam mundur kundër pislëkut dhe për pastërtinë. Shumë prej atyre që janë bulevard apo që i mbështesin nga rrjetet sociale janë shumë të rinj. Për ta kuptuar Tiranën e 25 vjetëve më parë, kur me Partinë Socialiste morën drejtimin e një kryeqyteti që kishte më shumë pemë të prera se sa pemë të mbjella. U them atyre sot se 90% e pemëve që shohin në rrugët e Tiranës, nga Buzët e Lanës, në Laprak, nga Kino Studio në Kombinat, e rrotull Unazës vjetër e kështu me radhë, i kemi mbjellë së bashku me disa tjerë që janë këtu, në kohën kur si kryetar bashkie unë dola nga zyra duke lënë mbrapa 55.000 rrënjë, pemësh dhe shkuresh dekorative të mbjella në qytetin tonë. Shumë prej atyre pemëve shtatlarta kanë qenë fidan të mbjellë me sherr, pasi duheshin shkullur kioska, shëmbur ndërtime, zgjeruar trotuare dhe unifikuar katet e para të pallateve që ishin dyqane. Vetëm nga 2 skarpatet e Lanës janë hequr 123.000 ton beton. Gërmada godinash të paligjshme për të mbjellë të gjitha gjerdan të gjelbër Tiranës, i cili sot ka dhe 2 tunele të gjelbër, kur bashkohen kurorat e pemëve të rritura në anën tjetër të 2 akseve të Unazës. Ajo e epopes së rilindjes së Tiranës ka qenë një rrugë e një vështirësie që sot është zor të imagjinohet. Dhe që atëherë unë mësova me pahir se në këtë vend nuk hidhet dot një hap për të ecur përpara, pa u hapur një sherr për të kthyer mbrapa. Ashtu sikundër ajo rrugë më mësoi se shumica e heshtur është gjithnjë me hapin që hidhet përpara, asnjëherë me sherrin e zhurmshëm për të kthyer mbrapa. Dhe që atëherë më flet gjithmonë në vesh vazhdimisht Fajkonica, bëj durim se shqiptari e ka zakon që kundërshton përpara se të marrë vesh. Kur më pas morëm mandatin e asaj shumice për të rilindur Shqipërinë e zhytur në pislëk, në gropa, në borxhe, në cepin e përbuzjes dhe shpërfilljes ndërkombëtare, 2 nga vendimet e pare që morëm në tryezën e qeverisë tamam në ditën e betimit
ishin vendosja e fotografisë Saatit Shqipërisë Shtet, Ismail Qemalit, në vend fotografive të presidentëve që ve e vinin, si edhe ndalimi i importit të plerave. Me fjalë tjera, ne u përcaktuam edhe simbolikisht si një forcë në shërbim të misionit për t'i dhënë dinjitetin e humbur Shqipërisë dhe shtetit saj dhe u angazhuam konkretisht në një veprimtari të pandalur për të rivendosur ekuilibrin e humbur të njerëzve me Shqipërinë. Ndalimin e importit të plerave dhe heqjen e maleve të mbetjeve të grumbulluara kudo ku i dhe syt e pasuan mëtej edhe dy vendime tjera që u kontestuan nga i pakic e zhurmshme. Ndalimi i prerjes pyjeve për 10 vjet dhe ndalimi i gjuetis për 10 vjet. Dy moratoriume që kanë krijuar sot dy pamje krejt të ndryshme të Shqipërisë asaj kohe, kur në përpyje gjinkallat ishin zëvendësuar nga sharrat elektrike, ndërsa shpendët dhe kafshët shfaroseshin nga turizmi barbar i gjahtarëve të huaj, të cilët futeshin në vendin ton si tufa çakesh me dy këmbë për të bërë masakra që në Europë as nuk janë imagjinuar dot shekullin parë. Ishim ne që pastaj kryem regjistrimin në kadastër të 1.3 milion hektar pyje. Mbi mesataren e Bashkimit Evropian është kjo sasi. Ishim ne që përmes moratoriumeve 10 vjeçare të gjuetisë dhe pyjeve mundësuam disa fishimin e popullatës së shpendëve të egër, çka e tregon dhe censusi që bëhet çdo vit në mënyrë të rregullt. Flitet të kohë pa pushim, pa karar për zonat e mbrojtura. Kjo është gjë e mirë. Por çfarë nuk është as pak e mirë? Nuk është thjesht fakti që harrohet se ligjin e parë me standarde europiane të zonat mbrojtura e bëri qeveria e Partisë Socialiste në mandatin tonë të parë. Deri në 2017 Shqipëria nuk kishte ligj për zonat e mbrojtura, po vepronte me ca rregullore. Ishim ne që gjatë mandatit 2 dhe 3 e kemi çuar në thuajse 25% sipërfaqen e zonat mbrojtura të Republikës Shqipërisë. Pra në Shqipëri 1/4 e territorit është zonë mbrojtur. Ishim ne që krijuam për herë të parë Agjencinë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura, një strukturë që është unikale në rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe e bëm qysh në fillim të mandatit të parë. Sot Shqipëria ka rrjetin më të zhvilluar të mbrojtjes në Ballkanin Perëndimor. Dhe kjo është e mirënjohur dhe e lëvduar nga të gjitha organizatat ndërkombëtare. Shqipëria është vetëm i vendi i rajonit me një administratë të shtrirë në të gjithë vendin për zonat e mbrojtura, ku kemi 12 parqe kombëtare, 20 parqe natyrore, 11 peizazhe të mbrojtura dhe mbi 700 monumente natyre. Ishim ne që i bllokuam duzina e duzina lejesh të dhëna qorrazi mbi shtretin e lumenjve tanë, ku vetëm në lumin magjik të Valbonës kemi ndaluar ndërtimin e plot 9 hidrocentraleve. 9. Fakti është se për shpalljen e Vjosës Park Kombëtar, bashkë me degët e veta Drino, Bënça, Shushica, plot 12.000 hektar, kemi anulluar 40 kontrata hidrocentralesh. 40. Dhe për djeni në Greqin, Fqinje dhe Mike, ku ndodhen 70 km dhe parë të Vjosës, nuk i është dhënë lumit të fundit egur në Europë një mbrojtje kaq e fortë
siç i kemi dhënë ne, në Vjosën që jo vetëm e shpëtuam nga hidrocentralet, duke shpallur park kombëtar, mu ashtu siç ishim zotuar në programin ton. Po ndërkohë, sot e gjithë ditën, jemi ende në një betejë fyt për fyt me një kriminal që u bë heroi i opozitarëve tanë. Kur me demek i mori Shqipërisë 110 milion euro në arbitrazh, dhe kur opozitarët tanë, ata të vjetrit dhe ata të rinjt, shpërndanin përpara zgjedhjeve në të gjitha makinat në përxhama dhe në për shtëpi fletushkën se ikën $110 milion nga taksat. Në fakt, ai llum i sjell Shqipëri nga tjetër kush më parë për ta mjel të vënë si lopën e komshiut, jo vetëm që s'ka marrë, deri tani që flasim, asnjë qindark nga shteti shqiptar, po përballet aktualisht me drejtësinë në Belgjik, pas shumë fakteve të depozituara pranë organeve të drejtësisë belge nga qeveria shqiptare, kurse hidrocentrali i tij monstruos bashkë me mjetet dhe materialet e sekuestruara iku për skrap, sepse qysh se Partia Socialiste ka marrë përsipër misionin historik për ta antarësuar Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Dhe shqiptarët më kanë besuar udhëheqjen e tyre drejt asaj maje. Shqipëria nuk ka qenë kur për shitje, ky vend nuk ka qenë kur më një krijesë e korrusur përpara askujt, flamuri i ngritur në Vlorë nga plaku legjendar i pavarësisë nuk ka qenë më kur as një çarçaf patriotizmi të shtirur, as një tort për të ofruar në vend të reformave shtetëndërtuese. Por për ne, për mua, Shqipëria është një amanet i shenjtë në syt, në mendjen dhe në zemrën time. Prandaj jam krenar sot në këtë përvjetor përballë të gjithëve ju. Qoftë përballë atyre që më besuan kur mora drejtimin e kësaj partie të madhe, qoftë përballë atyre që ishin në drejtën e tyre të mos më besonin, si njeriu në dur në krye të kësaj familje politike, dhe qoftë përballë atyre që kishin të drejtën e tyre të më luftonin si njerëz të së njëjtës familje. Jam krenar edhe përballë atyre që mungojnë sot, sepse nuk janë më mes nesh, ku duhet veçoj liderin historik të socialistëve Fatos Nanon. Krenaria e shprehur publikisht, e të cilit për mua, si pasardhës i tij, pikërisht në vitet e fundit të jetës, fatkeqësisht shkurtër, dhe pasi marrëdhënia jon kaloi në faza dramatike, kryesisht për të, mbetet për mua një vlerësim i veçantë. Ashtu sikundër sot nuk mund të harroj këtu çdo njërin nga veteranët e luftës, edhe ata nuk janë më me ne, që i njohan fillimet e këtij misioni që më bën kraj i fort edhe pse më pritën fillimisht me këmbë të para. Nuk krenohem përpara jush dhe çdo antar i familjes son se kam bërë gjithçka mirë, se kam qenë i pagabushëm, apo se nuk i kam hyrë në akt askujt. Jo, nuk e kam bërë gjithçka mirë, kam gabuar jo një herë, dhe edhe pse kur nuk kam dashur t'i hyj në akt askujt, ka shumë të ngjarë që ta kem bërë pa qëllim, ose nga që mund të kem bërë në një vlerësim gabuar. Por unë krenohem, sepse i kam dhënë dhe do t'ia Partisë Socialiste pa kursim gjithçka që kërkohet nga një lider. Dhe së bashku me Partinë Socialiste ja kemi ngritur kokën Shqipërisë dhe çdo shqiptari që sot ku do qoftë e thot pas një siklet jam shqiptar.
Dhe jam krenar se ne dhe askush tjetër do ta çojmë Shqipërinë në krah, në majën ku dielli lind andej nga perëndon. Ata ndër ju që më njohin dhe që kam punuar apo punojnë më afër me mua, e kuptojnë se qa kam parasysh, duke ju thënë që e di shumë më mirë se sa mund t'ju dukem disave, se çfarë nuk shkon në këtë Shqipëri që kemi ndërtuar me kaq shumë mund deri këtu. Ma kërkon detyra dhe ma imponon respekti që kam për gjithë ata që ma kanë besuar këtë detyrë të lartë për 4 mandate rresht, që t'i ndjek punët e vendit në çdo drejtim, të dëgjoj dhe të kuptoj problemet e njerëzve kudo dhe sido që ata i kanë, dhe mbi të gjitha t'i ndjej hallet dhe dhimbjet e atyre që nuk ja dalin. Por gjithashtu, kjo rrugë më ka provuar në mish, kock dhe deri në palc, në shpirt dhe në mendje, ato që një burr i madh ka lënë shënim për të gjithë burrat në arenë. Nuk ka rëndësi kritiku. Njeriu që tregon me gisht se si burri i fortë pengohet, apo se ku ai që i bën gjërat mund t'i kishte bërë më mirë. Merita i takon atij që është vetë në arenë, fytyra e cilit është e zhgaravitur nga pluri, nga djersa dhe gjaku. Atij që guxon, që gabon dhe ngec përsëri e përsëri, sepse nuk ka përpjekje pa gabime apo ngecje. Atij që njeh entuziazmet e mëdha për kushtimet e palëkundura, atij që e shpenzon veten për një kauz të drejtë, i cili në rastin më të mirë përjeton në fund triumfin e një arritje të lartë, apo në rastin më të keq, nëse dështon, të paktën dështon duke guxuar fort. Kësaj vendi i tij nuk do të jetë kurrë mes atyre shpirtrave të ftohtë dhe frikacak që nuk njohin as fitoren dhe as humbjen. Motra dhe vëllezër, mund ta merrni me mend që çdo ditë nuk kanë qenë të lehta as për mua. Për shumë arsye, dhe nuk ka një vend dhe një ditë më të duhur se sa pikërisht ky vend dhe kjo ditë, që me lejen tuaj unë t'u drejtohem me disa fjalë edhe atyre që nuk janë këtu mes nesh dhe nuk janë sot me ne. Duke u nisur në radh parë nga ata që dolën dhe janë protest për të mbrojtur Zvërnecin dhe Sazani, nga unë dhe nga qeveria e Partisë Socialiste. Po duke përfshirë edhe këtë tjetër që e ka këtë shqetësim. Lutem që të bëni një përpjekje të më dëgjojnë pak, sepse ndryshe nga shumë kush që çfarë nuk ka thënë tërë këto ditë në të gjitha gjuhët, unë mbaj përgjegjësi për çdo fakt që them, të paktën përpara 800 e ca mijë shqiptarëve brenda dhe jashtë vendit që më kanë besuar udhëheqjen e këtij vendi. Në qoftë se të tjerët nuk duan as të dëgjojnë, edhe lëre pastaj të besojnë ato që them unë. E përsëris dhe e them me shpirt, po të ishin të vërteta ato që ju është mbushur mendja se janë ashtu siç ju a kanë thënë, shkruar, treguar në për kanalet e internetit, do isha dhe unë po aq i neveritur. Sa më duket se janë disa prej jush. E vërteta është se po jetojmë këto ditë një nga ato zhvillimet kohës të rrjeteve sociale, ku vendet tjera përpara nesh kanë rënë në kurthe të paimagjinueshme, si rezultat i manipulimit masiv të njerëzve me metodat provuara dhe në disa raste edhe demaskuar në vende tjera. Prandaj, unë cili do që është interesuar vërtet për të mbrojtur interesin publik, që është interesuar vërtet për mjedisin, biodiversitetin,
të ardhmen e shpendve në zonën ku të zhvillohet projekti i Zvërnecit apo në ishullin e Sazanit, i them se faktet që ne kemi dispozicion duhet jenë normalisht mos e të mjaftueshme për të qetësuar shpirtin e kujtdo në këtë drejtim. Prandaj bujrum e jani t'i dëgjoni, e jani t'i shikoni dhe e jani t'i verifikoni vetë faktet. E jani të merrni provat e nevojshme për të ndjerë jo vetëm të lehtësuar, po dhe krenar, për të ndjerë krenar, për se si institucionet tona e kanë përfaqësuar, qoftë në lidhje me interesimin për Sazanin, qoftë në lidhje me procesin e aplikimeve dhe të reagimeve zyrtare ndaj tyre për zhvillimin e Zvërnecit. E janë të shikoni me sytë tuaj që nuk ka asnjë status investitori strategjik të dhënë për investimin më të madh privat në historinë e Shqipërisë. E janë të shikoni duke dëgjuar me veshët tuaj, po dhe duke parë dokumentat, se si për Sazanin nuk ka asnjë marrëveshje ende sot që flasim, po ka vetëm një negociat që zgjat prej shumë kohësh tani më. Dhe pse zgjat? Zgjat pikërisht sepse ne nuk përfaqësojmë interesat e investitorëve, sado të fuqishëm dhe sado miq të mirë të Shqipërisë të jenë. Ne përfaqësojmë interesat e Republikës Shqipërisë. Dhe në emër të atyre interesave, në tryezë, ne kemi bërë qartë dy gjëra themelore. Ishulli nuk shitet. Gjë që për hir të vërtetës as nuk e kanë kërkuar. Dhe ishulli nuk jepet me qera. Ishulli është dhe mbetet pronë e shtetit shqiptar. Ndërkohë që shteti kërkon të marrë pjesë si partner në investim dhe kërkon pjesë nga fitimi i investimit për popullin shqiptar. Nuk ka njeri me logjik që nuk e kupton se shitësat, se tradhtarët dhe se të pabesët nuk mbajnë pronën për shtetin dhe nuk kërkojnë fitime për shtetin. Se ata që mësuan Shqipërinë për 20 e kusur vite, që të rrinte si e kërrusur përpara të mëdhenjve të kësaj bote, nuk do ta kishin problem fare që t'i kishin bërë të gjitha këto për të cilat na akuzojnë ne dhe më akuzojnë mua. Por ne nuk jemi si ata. Unë nuk jam si askush prej tyre dhe si askush prej atyre të tjerëve që i dëgjojnë këto ditë me vëmendje të shtuar ato sirena. Këtë që bëjmë ne, edhe me atë grup aq fuqishëm investitorësh, e bëjnë vetëm përfaqësues e denj të një populli që i ka votuar për të kujdesur për interesat e Republikës dhe për interesat e tij. E janë të ballafaqoheni me të gjitha kërkesat e lëna nga institucionet për të respektuar standardet mjedisore dhe biodiversitetin. Dhe po e janë të shikoni me sytë tuaj se si janë tërhequr vetë investitorët nga aplikimet, pikërisht sepse kërkesat tona kanë qenë rigoroze, institucionet tona kanë qenë këmbgulse dhe ajo që ne duam të bëjmë me atë investim nuk është një biznes i radhës në plazh në Bregdet, po është një xhevahir që ne duam t'ja vëmë kurorës së Mesdheut në emër të Republikës Shqipërisë, në emër të popullit shqiptar, në emër të gjithë fëmijëve tanë, që kur të dëgjojnë për destinacionet
ku të gjitha ata që dalin në bulevard dhe shohin veten në ekran, shkojnë për të bërë pushimet e tyre, t'ju thonë të tjerëve kemi dhe ne Vlorën, kemi dhe ne Zvërnecin. Ejani të shikoni se kush ju a ka thënë në mënyrë të përbindshme, të përsëritur, që ne pas kemi ndryshuar ligjin e zonave të mbrojtura për t'i hapur rrugë të zhvillimi, ju ka shaluar me një rrenë shumë të fortë që ju e keni marrë për kal betejë dhe prandaj nuk bëni dot betejë me atë rrenë. Halli është se kur unë i them këto, përgjigja juaj është nuk ka negociata. Ndërkohë që unë nuk kam asnjë negociat për të bërë me ju, sepse nuk negocioj dot as vizionin, as programin, as kontratën me ata që më kanë votuar, që bashkë me Partinë Socialiste ta çojmë në 35 miliard euro prodhimin e përgjithshëm kombëtar të Shqipërisë në vitin 2030. Që ta çojmë në 15.000 euro shifrën e të ardhurave për frym dhe që ta bëjmë Shqipërinë një princesh të turizmit mesdhetar. Këto nuk negociohen. Gjithsesi, për sa i takon kësaj teme, unë jam në dispozicion në çdo kohë, ashtu sikundër jam i hapur për çdo diskutim, mbi mënyrën se si duhet harmonizojmë mbrojtjen e natyrës dhe zhvillimin e turizmit. Ndërkohë që lidhur konkretisht me fatin e zhvillimit Vërnec, atë do ta vendos vetëm cilësia e projektit dhe shkalla e ambicjes së programit që investitorët do të paraqesin për zhvillimin e zonës. Por merrni një këshill nga unë me këtë rast. Ikini hienave. Ikini hienave që ju kanë mbledhur rrotull, se ju vini të parët që do mbyteni në jargët e asaj urrejtje që unë e njoh mirë, në jargët e asaj hipokrizie dhe të asaj urie për pushtet që unë dhe ne socialistët e njohim nga shumë larg, të cilën e fshejnë nën qeleshet që i vënë në kokë për herë të parë, apo nën flamujt që lidhin qafë. Nëse doni të mbrojeni vërtet Shqipërinë, ju njerëzit që jeni sinqerisht të dashuruar me natyrën, sinqerisht të shqetësuar për mjedisin, mos ngatroni drejtimin nga i vjen rreziku natyrës, mjedisit dhe Shqipërisë. Po hajde bashkohuni me ne me Partinë Socialiste, e cila ka nevojë, ka shumë nevojë për këdo që nuk bie dakord me çfarë nuk shkon, po që është gati t'i luftoj bashkë me ne gjërat për t'i bërë më mirë. Me ide, jo me britma, me propozime dhe me të ndënjurat ullur aty në punë, jo vesh me video selfie edhe me skërmitje. Me Shqipërinë në zemër dhe me mendjen në punë, jo me Shqipërinë në gojë, me çmirë në zemër dhe vetëm me hesap në mendje. Unë jam shumë i qartë që tani më një protestë e nisur për natyrën është kthyer në një protestë me natyrë politike, absolutisht legjitime, për çdo që do të ndryshojë Shqipërinë sipas qasjes tij dhe krejt normale. Asgjë në jo normale edhe në faktin se megjithëse në Vlorë e duan projektin dhe hallin për ditët më të madhe kanë se po dëmtohet sezoni nga anullimet e rezervimeve për shkak të protestës, forca të ndryshme hedhin në bulevard gurët, deri dhe nga Kosova dhe nga Tetova dhe fshejnë dorën. Njësoj si opozita e këtushme, që derdhë në bulevard, prurjet e kënetës vetë, grush shtetasit e raskapitur,
të 98-ës, e deri tek tabakat, që mbi taka mbledhin lajke, duke ecur me pasqyrë përpara dhe duke qarë hallin e popullit, ndërkohë që dhe partitë e reja që mbetën të vogla, po u bën të vjetra, kërkojnë dhe ato një copë aty në atë prurjen e re të protestës. Kuptohet që me të tërë këta, unë dhe ju s'kemi asnjë punë. Ndërsa për të rejat dhe të rinj që besojnë vërtet se po bëjnë një revolucion, unë kam vetëm simpati. Dhe jam gjithnjë gati të flas, nëse ata duan të flasin, por mbetem plotësisht mirëkuptues nëse ata s'duan të flasin. Fundja, një gjë të jashtëzakonshme e kanë bërë vërtet për Tiranën me praninë e tyre. Kanë pastruar zhullin e shoqatës molotovarëve që e kthyren bulevardin në një vënderdhje të vetes tyre të humbur shije dhe të humbur ngjyre e të mbetur vetëm ere. Tani, më lini në fund të kthehem tek ne, tek ju dhe unë. Jemi një moment kur ajo që po ndodh me shumë kënd që nuk del në atë protest, apo që nuk e mbështet atë protest për në një partit vjetër, të re, apo ende në bark të bulevardit, faktikisht po ndjen sekëlldi, po ndjen mërzi, po ndjen maras me ne. Dhe kjo është gjëja që ne duhet na interesoj më shumë nga të gjitha. Prandaj dhe do duhet që procesin e mëtejshëm të zgjedhjen parti ta shoqëroj me një proces reflektimi, jo ne me veten, por bashkarisht, me ata njerëz të mirë të arsyeshëm që ndjehen në sintoni me nevojën për protest, por që kanë nevojë të udhëhiqen dhe kanë nevojë të shohin perspektivën e qartë, të cilën me vete e ka vetëm Partia Socialiste e Shqipërisë. Nga ana tjetër duhet bëjmë çmos që gjithë kjo familje dhe sa më shumë shqiptar jashtë perimetrit të kësaj familje të kuptojnë dhe diçka tjetër. Që kjo që po ndodh nuk është thjesht vetëm ajo që duket, por shumë më delikate dhe më e rëndësishme për të nesërmen. Se sa një investim në Zvërnec, apo se sa kërkesa dhe protestuesve, pa llogaritur pastaj ufet, bufet dhe dufet. E një kategori e ropsh që janë shfaqur, rishfaqur në dhe rreth bulevardit dhe që kujtojnë se u bë deti Kos, njësi grup karnavalesh, lloj-lloj emrash, të dëgjuar për lloj-lloj arsyesh, nga të gjitha rrugët e jetës e patjetër dhe nga rruga e politikës, brez pas brezi pas brezi, të cilët kanë dalë si këpurat pas shiut, të ngushëllojnë hallet e tyre, të ngushëllojnë dështimet e tyre, të ngushëllojnë paaftësitë e tyre dhe fundja fundit të ngushëllojnë edhe pamundësinë e tyre për të dhënë diçka më shumë, duke i treguar Shqipërisë gjoksin, i keni parë, gjoksin e gatishmërisë për një sprov të re. Kjo është shumë më e ngatruar se kaq. Ky është investimi më i madh që i ka ardhur si mundësi Shqipërisë në historinë e saj. Dhe ky është një investim të cilin Shqipëria nuk e ka luksin kurse si ta refuzoj.
Natyrisht që për këtë investim ka vend për debat, ka vend për kundërshtim, ka vend për shumë kujdes dhe për vigjilencë. Kjo është e drejtë, kjo është e shëndetshme, kjo është demokratike. Por ajo që nuk është e drejtë, që është e patolerueshme, është që sa herë që guxojmë të ndërrojmë fort, sa herë guxojmë të kemi ambicjen për një ide më të madhe se sa ato të përditshmet, menjëherë përballemi me shpalljen e tyre krim përpara se sa ato të marrin formë. Çdo investim, çdo projekt, çdo vepër dënohet përpara se sa deri të projektohet, vetëm sa thuhet, vetëm sa shfaqet, vetëm sa artikulohet. Çdo përpjekje për zhvillim konsiderohet automatikisht armike e natyrës. Por natyra nuk mbrohet duke ngrirë jetën. Natyra nuk mbrohet duke e lënë një vend varfër, as duke i kërkuar një vendi që ta pranojë varfrinë e vet si një arsye për ata që na thonë mbrojeni vjosën, është lumi i fundit i egër i Europës dhe ndërkohë i kanë zbutur të gjithë lumenjtë e tyre. Natyra nuk mbrohet që peizazhi të mbetet i paprekur vetëm nga mungesa e njerëzve. Sfida jonë, sfida e kohës, nuk është të zgjedhim mes natyrës dhe zhvillimit. Sfida jonë është të mësojmë si t'i bëjmë të dyja bashkë. Të mbrojmë natyrën duke krijuar mirëqenie. Të krijojmë mirëqenie duke respektuar natyrën. Të ndërtojmë pa shkatruar. Të zhvillojmë duke ruajtur dhe rigjeneruar, të rrisim ekonominë duke rritur njëkohësisht përgjegjësinë ndaj mjedisit dhe trashëgimisë së natyrës dhe të historisë që ja kemi bërë fëmijëve tanë. Sepse ne nuk jemi budallaj i lagjes. Shqipëria i ka të gjitha ato që i duen. Dhe ajo që sot i duhet shtuar këtyre gjithave është guximi për të ndërruar më fort, është guximi për të guxuar më shumë dhe është kurajoja për të përballuar prurje të tilla investimesh me të cilat ne nuk kemi mësuar. Tani, a ka njeri këtu dhe a ka shqiptar që mendon me mendjen e vet që nuk e ka kuptuar akoma që gjithë kjo lemeri në gjuhë huaja, në mbështetje të protestës, është projektimi i një lufte politike që nuk është lufta jonë, i një lufte ideologjike që nuk është lufta e Shqipërisë, i një përplasje mes të mëdhenj që nuk është fare puna jonë. Nëse do t'ishte bota kaq e ndjeshme dhe nëse deri dhe senatorët e minjorë amerikanë do kishin në zemër zogjt dhe plazhet e Shqipërisë, do kishin thënë ndonjë fjalë për rjollin. Apo jo? Asnjë fjalë. Këtu fjala nuk është për Zvërnecin, këtu fjala nuk është për flamingot, këtu fjala nuk është për turizmin, këtu fjala nuk është për mjedisin, këtu fjala është për presidentin e Shtetit Bashkuar. Tani, çfarë kanë të tjerët me presidentin e Shtetit Bashkuara, nuk mund ta importojnë në Shqipëri dhe mbi të gjitha nuk mund të përdorin shqiptarët si mish për top. Nuk mund t'i përdorin shqiptarët që shqiptarët i dalin kundër vetes, t'i dalin kundër të ardhmes, t'i dalin kundër rrugëve të rritjes mirëqenies. Nuk duam ne turizëm elitar, se turizmi elitar nuk është për ne. Se turizmi elitar është për ata që kanë shumë lek. Dhe ne nuk shkojmë dot të kemi akses
në këto rezorte. E kundërta është e vërtet. Ne na duhet sa më shumë turizëm militar, sepse çdo lek që vjen është gati 2 fishi për çdo lek që vjen, për çdo euro që vjen. Është gati 2 euro ajo që futet në ekonominë e komunitetit dhe të vendit. Sepse ata që vinë në këto zhvillime vinë me shumë para dhe sjellin pak trafik, sjellin pak mbetje, sjellin pak stres të përgjithshëm. Turizmi i masës ka qenë i shkëlqyer sepse është bërë ambasadori i jashtëzakonshëm i Shqipërisë që sot flitet në të gjitha gjuhët e botës. Por Shqipëria nuk mund të mbetet me turizmin e masës. Dhe Shqipëria nuk mund të mbetet mbrapa as Greqisë, e jo më Malizit dhe tjerëve, dhe Shqipëria nuk është e thirrur të shpiki rrotën, por Shqipëria është e thirrur vetëm që të hapi portën. Shqipëria është vendi që ka disa bekime. Bekime që i detyrohen të parëve tanë. I detyrohet të parëve tanë bekimi i mikpritjes, i besës, i shtëpisë shqiptarit që është e Zotit dhe e mikut. I detyrohet gjyshërve tanë bekimi i një vendi kaq të vogël, mbase shumë herë më i varfër se vendi më i varfër i Europës në luftën e dytë botërore, i cili u bë fari që shkëlqeu në atë errësirë ku vende shumë më të mëdha, shumë më të pasura i dorëzuan e brejt. Gjyshri tanë nuk e bën këtë. Dhe historia e shqiptarëve është historia e njerëzve që për te i feve kanë zot respektin për tjetrin, respektin për mikun, respektin për ato që është nevojë, respektin për ato që është rrezik. Dhe ishin muslimanët shqiptarë në radhë parë që u bën mburoja e breve. Dhe kjo është dhe arsyeja sot që Shqipëria do ta mbajë me shumë krenari atë lidhje që vjen nga historia dhe atë bekim të qenit vendi ku pavarësisht etnive, pavarësisht feve, gjithkusht ndjen në shtëpinë e vet, sepse shtëpia e shqiptarit është e Zotit dhe e mikut. Sot ne kemi arritur të jemi miq të shkëlqyer edhe me Izraelin, edhe me ata që janë përballë Izraelit, me vendet e Gjirit, me Arabinë Saudite, me Katarin, edhe me Turqinë, ndërkohë që Emiratat janë më pranë Izraelit. Tani, çfarë do bëjmë ne? Cili është djalli që po tenton të hyjë mes nesh? Cili është djalli që po provon që t'ju lërë fëmijëve tanë në kurris diçka nga e cila ne duhet i mbrojmë? Cili është djalli që po shfrytëzon një investim për një zhvillim turistik, për të shpërndar një djallëzi të madhe, sa e gënjeshtërt, aq edhe çuditërisht e thithur nga ata që duan të gjejnë rrugë për urrëtitjen. Ç'lidhje ka Izraeli me investimin atje në Zvërnec? Ç'lidhje ka marrëdhënia me shtetin e Izraelit në një investim ku 2 investitorët kryesor janë 2 musliman, 2 vëllezër bashkëpronar të njërës prej kompanive më të mëdha të lindjes mesme? Nga Katari, që nuk ka asnjë marrëdhënie me Izraelin. Apo se dhëndri i presidentit të Shtetit Bashkuara është e bre. Po pastaj, kaq budallëj mund të bëhemi ne sa, më falni, po të hedhim përpjet ato që zgjidhet dhe t'i bëjmë kashillok dynjas, ndërkohë që ne jemi shumë të vegjël për të bërë kashillokje të tilla
dhe duhet jemi mjaft të mençur që ne të na duan që të gjithë dhe me të gjithë ata që duhet, ne t'i kemi marrëdhëniet vllazërore, miqësore, strategjike. Kam dëgjuar ca molotovar edhe ca karneval që thonë nuk ka lidhje fare Irani këtu. Kjo është një protest bio. Protesta e atyre që janë shqetësuar për Zvërnezin është bio. Natyrisht. Por ajo që bëjnë vendet të cilat futen armiqësisht në trupin e një vendi tjetër është pikërisht shfrytëzimi i protestave bio, i mërzive, i sekëlldive, i shqetësimeve, i alarmeve bio. Dhe pastaj e din ata si çfarë bëjnë. Se duhet jesh idiot që të mohosh përfshirjen aktive të një vendi armik, i vetmi vend armik që ka Republika e Shqipërisë. Jo se kemi zgjedhur ne ta bëjmë armik, po se ka tentuar të na shkatrojë të gjithë investimin që kemi bërë për infrastrukturën digjitale, është Republika Komeiniste e Iranit. Dhe duhet jesh idiot që të thuash Irani nuk ka asnjë punë, kur vetë zëdhënësi i qeverisë iraniane shkruan Shqip Ramaik. Shqip. Dhe ndërkohë nuk është e rëndësishme se sa shumë ka lidhje të drejt për drejta një armik që futet përmes rrjeteve digjitale dhe tenton të bëjë çorap vendin tënd. Nuk është si fiet që priten, por është se si dikush tjetër shfrytëzon ty, shfrytëzon sinqeritetin tënd për ta bërë çorap vendin tënd. Dhe nga ana tjetër, si shpjegohet që është hedhur përpjet gjithë dynjaja që ka të bëjë me turizmin në Greqi? Si shpjegohet kjo? Jo qeveria greke, jo politika greke. Gjithë dynjaja. Sepse jemi futur në teritorin e një konkurrence të ashpër dhe një konkurrence me ata që kanë vite që e zotrojnë këtë treg. Dhe ne kemi një zgjedhje shumë të qartë. O do pranojmë që do të rrim mbrapa, o do të vendosim që do të ecim për të kaluar në ligën e tyre përfundimisht. O do pranojmë që ndërkohë që Greqia, Malizi, Kroacia, Slovenia dhe të tjerët patjetër do t'i ofrojnë mikpritje dhe do t'ju marrin lekët atyre që janë më të pasur, ndërsa ne do jemi vendi ku do vinë me bukë me vete turistët, ose do vendosim që ne do të bëhemi për këtë zonë si që është Dubai në kuptimin e atraksionit për lidhjen e mesme. Jo në kuptimin e formës, po të atraksionit. Si do bëjmë ne? Për herë të parë, një kompani që ka hotelin më të famshëm të botës, i cili është vendosur në Dubai, ka pranuar të konsiderojë kërkesën për të ardhur në Europë dhe ka pranuar të vijë në Zvërnec. Do t'i themi jo, mos hajde ti. Mos hajde ti se ne kemi frikë. Ne kemi frikë të ndrojmë, ne kemi frikë të zhvillohemi, ne kemi frikë të rritemi, ne kemi frikë të pasurojmë popullin tonë. Po me qarë do ta bëjnë mirëqenien këta patriotët që nuk shesin Shqipërinë me dëmek? Me qarë? Do shesin flamuj, do shesin qeleshe, do shesin qifteli, qarë do shesin këta? Apo do shesin Shqiponja? Prandaj, miqtë e mi, ne jemi Partia Socialiste, taksirati i të qenit i madh është që duhet përballesh me të gjitha errat
me të gjitha stuhit, me të gjitha dallgët, me të gjitha pengesat, dhe ne jemi bërë shumë të mëdhenj, jemi bërë shumë të fort, jemi bërë shumë të pathyeshëm për të na pranuar kështu siç jemi. Por përgjigjja jonë është, ne jemi këta që jemi. Nuk kemi ndërmend të bëhemi ata që nuk i duhen dreqit. Ne jemi këtu për Shqipërinë dhe Shqipëria 2030-s do t'jetë në Bashkimin Evropian, Shqipëria 2030-s do t'jetë vendi për të cilin ne të gjithë do t'jemi krenar. Ju falenderoj shumë dhe mos e harroni asnjëherë. Jini ambicios, ëndrroni, guxoni, besoni dhe vazhdoni përpara, të gjithë së bashku, sepse është një popull i tërë që na ka zgjedhur për t'u udhëhequr, jo për të ndjekur mbrapa tjerët. Dhe ne do t'u udhëheqim. Faleminderit.